Shikus të ndëruar për shëndetje, sonë të në emisionin komplet do të flasim për figurën e Fadil Hoxës si njërit prej u më jetë gjatë dhe më të rëndësishëm i krahine socialiste autonome të Kosovës, i cili pashtu ka mbajtur edhe postet të tjera në Federaten Jugoslave. Shohim për fillim storin dhe pasaj do të këthemi me bisede në studio. Fadil Hoxha në Kosovë dhe Enver Hoxha në Shqipëri kanë qenë emrat më të njohër të politikës në teritorit shqiptare për e 20 vjetë pas luftës së dytë botrore. Për deri sa so, ka një qëndrema absolut kundër mënyrës e si qeverisi diktatori Hoxha në Shqipëri, Opinionet në Kosovë kanë qenë të ndara për Hoxhën këte i kufiri, i cili nga disa përshkruhet si hero e nga disa të tjerë si minuës i përpjekjeve komtare të shqiptarve. Disa që minues të përpjekjeve shqiptare për faktin se vet Fadil Hoxha, krye komunisti Kosovës, prej vitit 1943 diri në vitin 1969, kishte rëfyrë në gjarja në vrasje së Shaban Poluzhës dhe u të ti. Hoxha kishte thënë se Shaban Poluzhëa ishte likuiduar dhe pas kësaj ishte shetsuar edhe Trenica. Madje komunisti Hoxha kishte thënë se në likuidimin e Poluzhës kishen marë pjesë edhe njerës të Trenicës. Para pa kohë, shëtjeti vetëm në Europë, Gjakova kishtë njësur procedurat për ndërimin e një komunisti, si se ishte Fadil Hoxha, por ende nuk eksiston në Kosovë një dokument me të cilin dënohen krimet e komunizmit. Ka pasur disa përpjekje, por kanë dështuar edhe në parlamentin e Kosovës për të nëzirë një rezolut me të cilën do dë dënoheshin krimet që kanë dodhur në kohën e komunizmit. Uh, prof, minë më rëma mishë të erdhe, po e njësi me misionin me juve sonte. Um, kam derin. Po flasim pra për figurën e Fadil Hoxës, është një prej personaliteteve të njura a, në politiken uh, kosovare. Disa flasin kam fjallë të mira për të, por disa jo, pra. Disa e quajnë hero, e disa tratar, në mes të heroj dhe tratarit si e vlerësënim. Ashtë bërë më zhargon e, i, i të folurit Shqipë nga shqiptarët, që e, cilin dhe të cilin e, nuk e do, apo nuk i përshtatët e mendimeve të tua, e, te klasifikohet si të dhe kombi shqiptar, E, bazuar nga nga e, kjo perspektiv thuaj se ka me dhjetra mijëra e tradhtar mbase mbase siç kam thënë edhe pa, edhe një herë përpara tradhtar konsiderohet çdo njeri i cili e ka arritur një nivel intelektual që mund të kontriboj nuk përshtatet me mua pasaj e klasifikoi si tradhtar Fadil Hoxha i lindur më 15 maj të vitit 1916 në Gjakov, konsiderohet, si që edhe ju thëtë në filim të fjallës, një ndër personalitetet shqiptare më mendikim në kohën e ish Jugoslavis. Pjesë mars në luftën e dytë botërore, i diplomuar në gjimnazin e shkodrës pasaj në normalin e Elbasanit, zdo mendë kjo periud ku mugullon të komunizmi në Shqipri, kontakton me, me, me komunist të Shqipris dhe i bart i deti ti pasaj implementon edhe si pas sistemit komunist, socialist të Jugoslavis edhe në Kosovë. Pozita me e lartë politike të cilën e kam bajt, me sa më kujtojt, ka qenën antar i kryesisë Federatës Socialiste të Jugoslavis dhe kryetar i kuvendit të Kosovës, që themelot në vitin 1945 dhe mban këtë detyr e, nëse nuk ga bëjt dhe në vitin 1969, kur ja le detyren i leskurteshet tash, trahtar apo e komunës? A mund të thot në ta, se për ju ndërprej, trahtar për shkak që ose gjithë të personi cili ka shërby apo ka qenë shërptor i regjimit komunist? Pjesa dërmuse, mos të jam shifror këto, pjesa dërmuse, dërmuse, absolute e shqiptarve në ishë Jugoslavi, të cilët kanë arrit të janë pjes e sistemit, duke punuar simsuës, mjek, e kanë konsideruan ndërë, dhe kanë konsideruar një sukses të tyre. Ata të, të cilët nuk kanë arrit, apo, kërësisht, ata të, të cilët kanë qenen armitsor ndaj sistemi të Jugoslavis, natyrisht se Jugoslavia i ka shtyp, dhe këtë do të themi haptas, ajo nuk ka qenë armitsore ndaj nështë vetëm shqiptarve, por edhe ndaj kratve, ndaj slovenve, ndaj sërbëve dhe kombeve dhe kombesive të tjere të jusavis. Pa dash të hyj në këtë detaje, duat të përmendin një gjë shumë të rëndësishme. A, a kam punuar pra shqiptarve të cilët kanë qenë në kry të sistemit? Kam punuar për të mire në shqiptarve? Shumica dërmuse e tyre, për atë së kanë mund brenda kornizave ligjore pa kanë, kanë punuar për të miren e shqiptarve. Vetë fakti se nga 1968, sidomos, deri në vitin 1981, që konsiderohet periuda e renesancës shqiptare në ish Jugoslavi, kur hapet Universiteti i Prishtines, Instituti Albanologik, RTK-ja, punësimi me të madhe të shqiptarve, krasuar me të tjeret, naturisht se më pak, kjo periud me të drejt është quajtër periud e renesancës shqiptare, falë Fadil Hoxës, të, të tjerëve, sinan, sinan Hasan dhe të tjerë, duke evequar, e vequar Ali Shukrion për të cilin historiografia shqiptare e kose ish Jugoslavis ka argumente, dokumente dhe fakte i cili e, nuk ka dhenë kontributin e duhur, mbase mbase ka punuar kunder interesave shqiptare në ishqivusavit. Dua ta potencoj një gjë shumë me rëndësi këto. Tjetër është e, vullneti, dëshira, patriotizme për të bërë diçka, dhe tjetër është mundësia për të realizuar ato vullnetet e mira për kombin tënë, për popullin tënë. Ta marim për shemblë në Jugoslavi, Fadil Hoxha, pas ka qenë të ratarë dhe nuk ka pënuar ma shumë për shqiptarët. Po tani ne në një shtetë të pavarur sovran, apo mundin shqiptarët të i realizojnë të gjitha dëshirat dhe aspiratat e tyre, a arretën të bashkohen në një shtetë si, ska, si ka qenën ndër shekullore po. e shqiptarëve, pra mundësia pra po për të i realizuar so ato... Po, po, prajësor, po, po, ka, hez... kanë punu dhe po punu të ashtë më shumë se sa so në kohën e Fadil Hoxës. Mm -hmm. Të pakten, të pakten, qëfar është të u po, është du, duke u po për ndjekja dhe ngritja e akt akuzave dhe besa dhe besa dhe shqiptimi i denimeve për masakruesit, që ofshin ata dhe shqiptar, edhe jo shqiptar, të luftës e fundit në Kosovë. Ky shtet po i ndjek kriminellet e luftës në altë e nëndë. Me gjitha ta, Arjanit, ju keni qujt traktare dhe demarkacionin, kush dhe që, që e ka... Po, tjetër po, po. edhe asociacionin, po, pra gjitha po, këto në këndështem në interesat e shqiptarve. Jo në kodrë të... Po, në anën tjetër, E, po i përndjek ata që i ka nëvrash shqiptarët, që në fakt e, lideret ose lider shqipi komunist, Jugoslav, shqiptar, nuk e ka bo një gjatë të tijlë. Unë kom e, vi prej një regioni ku janë kry masakra, e, të masakra Gjilanit Njifët në vitin 45, 44, 45, janari i 45, janë tëtë mirë e, viktima Graf, Mi, Pleq, e, Tri, që janë masakru mrena shtëpive tyre në Gjilan dhe në fshatrat përreth. 8.000 viktima me rrethin Gjilan i ka paskate përreth. Dhe nuk është denu asë një person që i ka kry këto masakra e, për kundër pushtetit që e kam pasur shqiptarët në Kosovë. Kjo është për të ardhë. A kam pas mundësi, pra, të kemi realist, pra, a kam pas mundësi që të dënojnë, Po si jo, po si jo, se ku shikë në nërë. E dhe dyta. Nuk guzën të letëzohet se unë e flas me admirim për periudën e ishë gusavis. Flas me admirim për atë sa kanë arritë të bëjnë për kontributin e shqiptarëve dhe mbi të gjithë kontributin e Fadil Horës. Kanë mujtë me ngritë akta kuzat kundër shqiptarëve që ka në Gjilan. Kundër shqiptarve? Ka. Po, se në Gjilan kanë kryë shqiptarët masakra në daj shqiptarve. Jo në me emna dhe mbi bje emna. Gjilanasit e dingë to. Besa-besa kanë, kanë vdek në shtrat ata njerës, në pacë. Edhe kërkush si ka persekutu. Edhe Sëse familjet e tyre. siguri kanë qenë paguar prej e sërbis. Po, po tjetër, sistemi komunist i ka angazhu. Ata më u tregu që na em komunist të përbetu i kanë uh, kry vepra që maç njerëzore. Vepra maç njerëzore që është kry, është edhe kjo, në fshatin tërstenik të komunës e drenasit, të sotëm. Gjindët, lapidari dhe eshtrat e të vrarve, të masakruarve nga brigada e, shqiptare e, e komunisë dhe shqiptarë të Shqipërisë. Shqiptar. Brigada e Shqipënisë. Pra, Brigada Shqipëris ka arka kërkime në Kosu? ka luftu kunder a të Shaban Polushës. Këta djemë tri, të gjithë gati 20, 21, 22 vjeqarë. është brigada e rinis e Gjilanit, që është masakru nga brigada komuniste e Shqipnis në fshatin tërstenik të, të, të Drenasit, i zoti i arës, pas kryrës masakrës, që i, ka, i kanë pa të e bo masakrën, ndaj a e trimave shqiptarë të Kosovës, të Gjilanit, si dëshmitarë, po. I ka marë trupat natën krenare, i ka voros në arën e ti, dhe i kalon djemve amanet që varimin të kryin të ky vend ku e ka da një pjesë të arës e ti. Në vit, kjo ka ndonë në vitin 1945, krenore, prej vitit 1945, të rinë vitin 2001, ne si familjar këtyre të vëranve, nuk e kemë ditë ku janë. Në vitin 2001 ka ardhë plaku e gjallë edhe ne i ka dëshmu që këtu i kini dëvram të juj. Në reshtin e dhjetë është Mehmet Slamnik është vlau i gjyxhit e. Kështu që këto emocione natyrisht, nuk, natyrisht, nuk mujnë më përmajt. Naturisht, këto janë krimet të cilat i ka kryje regjime. Këto krimet përësor, o po. këndasht në undjek nga Fatil Hoxha, nga Mamut Bakalli, nga Ali Shukriju, nga të gjithë. Po. Se jem djeg zdi sa herë. Po. Edhe, edhe të familje sime, nuk, nuk e di sa nëse e kam përmendë dë njëherë, në vitin 1912, Prej 66 mashkujve sa i ka pas kabilia jo në fshatin 31 të, të vitis, 62 prej tyne vritën dhe masakrohen përshkatohon në aren tonë në një shtepia. I vetëmi që ka shpëtuar nga ajë përshkatim ka qenën Mustafa që është babgjyshi im, një djalë 12 vjeçar. Masakret pa, ka, ka, e serbeve në... ndaj Kosovës, në ndaj familjeve të se... nuk janë dal kur. Pa. Edhe ato nuk duhet të harrohen, duhet të evidencohen. Fëmijët janë, duhet ja për kujtojmë vazhdimisht me shpresë për një më të Mos ngritja e aktakuzave ndaj kryerëve të këtyne vrasjeve, dhe s'kam të nuk Po pra, është po pak të kanë mujtë një fjallë me thonë, un, un, e thonë për e sa. Nëse së kanë mujtë me, po, heshtja. Nëse së kanë qenë bashkëve prejnë. Heshtja, heshtja. E këtyn masakrave, pa. ndaj pushtetit kosovar shqiptar, është një farlloj edhe miratimi se kanë bo mirë. është një qëka shumë me interes me për për, e përmen këto për duke kërkun djes pas pas tyre emocioneve të juja. Shqyqani, e, forcat e brendshme, patriotike të një kombi, nuk janë gjithmon ato që vendosim për rjedhën e historisë. Ne e kemi përmenë edhe për para në këtë emision. Janë faktorët e jashtëm. <coughs> Imaginoni, e, Fadil Hoxha ka qenën pjesë e konferences së Bujanit, në të selen në zgjidhet kërësia, me me të hoqja zgjidhet kërëtar, ndërsa kë antar i kërësis. Dhe aty vendoset që pas vitit 1945, pas përfundimit të luftës, shqiptarve të jojipat e drejta për për përcaktimin e të ardhmës të tyre për pavarësi apo bashkje me Shqiprin. Pas 45-tës, kjo e drejt ju më hoa Shqiptarve. Nga kush, nga Fadil Hoxha, jo për këtë, vetë ka qenën antar i kësaj konferenci, ju mohohet nga vendimet që mirën para prakisht, në konferencen e Teherani të vitit 1943, e sidomos në konferencen e Kajros 44 dhe përfundimisht në bas të marveshjes që bëhet në me Stalini, Qelqilit dhe Ruzveltit në konferencen e Jaltës të vitit 1945. Duke mosu përfilur fare interesat shqiptare, Kosova i lihet E, Jugoslavis dhe mbetet e, ashto si që ka ndodhër deri në luftën e fundë. Qysh arsjetohet thonja e Fadil Hoqës që me, me vrasjen e Shevon Polushës dhe këtyne brigadave kosovare, shqiptare, patriotike, thot e kemi e kemi qetsu, e kemi qetsu, e kemi qetsu, nuk dua të bëj avokaturën pra, e Fadil Hoxhës dhe të askuj tjetër në, në, jen, në jen, gjatë periudës. Këtu jënë të të dhimshme, dhërën. sepse, sepse mbrapa Shaban Polushës janë drejtu djemët patriotët më të mëdhaj, më të mirë të asaj kohë. Edhe këtë edhe jënë vrajën masakru edhe janë përndjek, përndjek, në dhe përndjek mandej. edhe nga ishtë sistemi jënë përndjek politikisht. Edhe ne si familje pronsa, vetë. Politikisht. Nuk një afton gjithmon të jesh mir, i mirë, i menqër, të duash shvenin, të jesh patriot, të luftosh, një vazhdimisht për themi këte. Por, kte. profesori, i ndoj në pak pra të mira që i ka bërë, pra që është si shkullimi. Naturisht, është pra. hap universiteti, oh. akademia, RTK-ja, institucionet oh. e tjera, ka qenë Këtë cilat një kohë që... Vë, atë shtërot pytja, a ma mirë ka qenë me këta, Fadil Hoxhën, apo me, po. me heqë? Natyrisht se ma mirë ka qenët. E kam një kontribut me gjithë gabimet të cerat i kam bërë dhe me gjithë detyrimet përshka të thirjeve të tyre politike dhe pjesë e një sistemi Jugoslav, Kosova osht edhe më tukje më falë, është e pa falëshme e, e aktakuzave edhe për ndjekjeve të masakruzve të shqiptarve oh, kjo pjesë oh. është e pa falëshme deri sa so, në vitin 1968 82% e populatës shqiptare në Kosovë kanë qenë analfabetë në vitin 82, ka kjo ky ky lloj nivel i analfabetizmit ka rënë në 24%. Pra, deri në vitin 82 në 24%, kjo është kontribut i një qeverisje të establishmentit politik shqiptar, kosovar, komunist, edhe Fadil Hoxhe, Mamut Bakale, të gjithë, aty nuk ka dushim, por mos mos ngritja e akt akuzave dhe, dhe për ndjekja e masakruzve të shqiptarve, besa besa edhe luftimi i shqiptarve, vrasja e shqiptarve për një ideologi, për një sistem, për fatë të keshë, kjo, kjo ka qenë qen, qen pjesa dhe sër, e dhimshme. Njejt janë vra edhe sërbët, edhe kroatët, të gjitha të të cilët kanë qenë kundër sësime dhe kjo systeme, shume. Imaginoni, po. Sh, imaginoni, Dreja Mihajloviqin, për cilën thua që ka qenë shok klase i shardegollit ati i është përëmtuar në filim, në bastë marveshtjeve të cilat jemë bërë para luftës e dytë botnore se ajë do të jetë u dhecësi i Jugoslavisë së arshme e, pas bisedimeve të cilat i bën breti Aleksandr me qërqilin vetë Aleksandri General i të cilit mbreti Aleksandr, General i të cilit ka qenën Draža Mihajloviqi, vet aj në vitin 1943, në përmes valve të radios Kosova, e, e, Evropa e Lirë, ju drejtohet ushtarve të drejshë Mihajloviqit që ti bashkanëgjitë në radhëve partizanit të Titos. Pra, ndryshojnë interesat e jashtme, ndryshojnë vendimet e jashtme dhe përfundën Jugoslavia ashtu si që ka përfunduar si socialiste, komuniste me insistimin dhe vendimin e faktorit ndërkomtarë. E di që kemi, keni shumë që ka për të thënë pro dhe kontra uh, ju vetëm për personalitetin e Fadil Hoxhës, por edhe për shumë personalitetet, por ka shtaj për ketë emisionit, pra e kemi vetëm 20 minuta në dispozicion, kështu që do të bëjmë një paralemrim që me emisionin komplot një emision më të zgjeruar dhiri në 50 minuta, do keni mundësi të nëndisht një gjithë të djelë në kuadrë të emisionit fundjavë duke filluar nga ora 12. Dhiri në ditën e djelë, ju falendroj edhe juve fillmisht që pjesë emisionit nga, si, nga si, dita e hanë dhiri sonte edhe gjithashtu dhe shikusit e televizionit duka gjinit duke uftuar që të vazhdojnit të shëqronit programet tona. Natën i mirë.